U promovuan këtë të njëjtë në mjedisit e bibliotekës publike Shefqep Musaraj, dy vëllimet poetike Malli Arëtisur dhe Zjarri I Erës të poete Zamira Galliu. Të pranishëm në ceremoninë e promovimit autor, poet, personalitetet e njohura dhe intelektual të qytetit, por edhe më gjerë. Të japësh udhëtuese së brendshme për të shkruar poezi patjetër që ka dhe shumë faktorë që janë evidentuar në teoritë e praktikat e jetës. Por lidhja midis poezisë dhe poetit është një dashuri mbi çdo dashuri tjetër. Ajo celebrohet me frymën e shpirtit, duke u unifikuar me vetë lëvruesin e saj, me poetin në të gjitha dimensionet e perceptimit të realitetit brenda kuadrit poetik. E tillë është sipas së pranishërve në ceremoninë organizuar Poezia e Zamirës, ku transformohet në art një ndjenjë, një mendim, një emocion apo dhe një çast I vetëm. Ju falenderojmë që merrni pjesë sot në promovimin e dy librave poetik të poetes Zamira Hysena Galliu. Malli Arëtisur dhe Zjarri I Erës. Poetja Zamira Galliu ka kohë që udhëton me kometat në pamfusinë e universit dizulues. E Arëtisur larg vendindjes, Malli bën punën e vet dhe poetja hedh në vargje ligjërimet e saj që kanë brenda dhimbje dhe lot, rini dhe dashuri, krishtlindje, kritma dhe magji. Ka vite që Zamira na flet përmes poezisë së saj të çiltër, edhe zgjuar, edhe në ëndër. Duke na përcjell emocione dhe shpresa, duke na sjell përpara syve botën shqiptare me gjitha problemet e saj, duke na vënë mbi tavolinën e poezisë Mallin e Arëtisur. Vëllimi poetik Malli Arëtisur ka brenda tij shumë çka I duhet një libër poetik që të ngjallë kureshtje, që lexohet me një frym ku poetja është kujdesur të na shëtisë nga bregu në breg pa patur frikë se po na lodh. Në fund të librit lexuesi merr frymë, I çliruar nga ngarkesat emocionale dhe mediton në shtegun që poetja ka hapur për të kaluar brezat dhe ëndrat, si një mesazh që vjen nga përtej koha për kohën që jetojmë dhe kohën që vjen. Në libritin e dytë, Zjarri I Erës, poetja Zamira Galliu na vjen me 111 grimca poetike, të gatuara në diganin e dashurisë. Ajo bredh në hapësirat poetike për të takuar dhe gjetur shpirtin e dashurisë të jetës që thret. Ajo ndez zjarre dhe I prap këto zjarre dashurie për mes erës, anë kënd botës, duke dhe mesazhe ljete, largë, diku, ku fryjnë dhe vinë erat e vendindjes për pak mall, për ato emocione që drithrojnë çdo qenie njerëzore në planetin tonë tër plagë dhe dhimbje. Duke përfunduar, duhet t'i uroj poetes Zamira Galliu Hysenaj sukseset të mëteshme në krijimtarinë e saj poetike. Faleminderit. Përshëndetje të gjitha. Në lidhje sot në shpinën e madhe të librit, na ka mbledhur poetja Zamira Galliu. Pa tjetë frikëzimi unë është aqë sa ndërnjohës, miqësor, aqë dhe letrar, sepse në arshivën e krijimtarisë letrar Blonjate, ma dje dhe më gjërë, sot të arshivon dhe të divullim e poetike. Të gëzosh kur gëzojnë të tjerët nuk është vetë në edukatë, mirësjellje, por dhe të tyrë, sepse është gëzimi, ashtu si, sepse dhe gëzimi, ashtu si dhërimi, duke qenë pjesë e jetës, ma dje më të bukrat, nuk mund të ketë atë shien fundore në sumë në përkrajt, pëlqet dhe nga tjerë. Për rastin konkret gëzimi lishin që ndjenë sot Zamira dhe të gjithë ne, mikë dhe shokët e penës, është aqë madhë se ajo nuk e përbalon do të vetëm, ndaj dhe ka lajmëruar gjithë zojt dhe I bërët e motiveve për të përshëndetur. Dhe rënë kësaj lindje letrare, për hapën një tërë në këtyre dhive të bukta të prapëvjeshës, duke në vesh gjithë me një gjyrë nga zlimi dhe entuziatë në broritës. Me krenimtarin e vetë poetja duron shpirtin, e ndur në të zgjau në muzës të bukët poetike. Poezia së domos është autobiografia poetit, sepse motivet nuk blien, për janë produkti atë në indjesisë bronqme dhe me shtëri autorit, duke se si a I përcjell ato në veprat e tia. E prisin sa mirën të nasil të evolimin poetik të radhës, për anësollë dy njërësh. Kishin kohë që e përgjoni më agrën dhe muzgjet e ditnet dhe të letrarit saj dhe ja, së fundi, kemi sot në duar vëllimet me poezi dhe fjallet tona përgëzuse dhe inkurajuse, artë magjik të fjallet së shkruar. Në poezi nuk ka pëshore dhe matës, metrë, që të masë rëndesën apo gjatësin kryuse letrare, por thjesht je apo nuk je poet. Androjte se Zamira Galliu është poete. Mbledhur në për hapat e nxituara të poetit që ka një malë mbi shtim e deri në prag të maturimit, aty ku gjithçka formatizohet në parametrat e vetë, çojnë në absurditete formale, pa bosht, pa klorofil poetik.
Tematika është e larmishme dhe gjeografia e motiveve ka përgjën atlasin normal. Dele dhe në tej, duke rokur tema e subjektet të ditës, të kohës, tjetës. Edhe në ato poezi, ku poetja këm gullë për gërvishë korët e plakve të qoqiris dhe kohës, ajo i bënë ato me ajtë delikatesa, dhimbje arti, larmija e motiveve. Rallë në larmin e vargjeve, i japin një dekor të bukur melodisë, ritmikës dhe mendimit. Ajë që duhet atëlloj poetën dhe nërë veçanë poetën, është kurajo, guxim për shprehu fjalën në funksion të asaj ndjenjë që shpërthen nga brenda, vendimit, dëshirës, mungesë, pritjes, ëndrrës dhe diçka tjetër, që arrit vlerën poezisë të dallon atë si veçanë. Të japë shudhë shtysës e brendshme për të shkruar këtë jetës, po lidhja midis poezisë e poetit është një dashuri e madhe e vërtetë. Ajo celebrohet në dhura apo kopjuara, por me drinë e lotit në të gjitha dhëmbjet. Pra dashuria e zamirës me poezinë nuk është platonike. Ato e duan njëra tjetrën dhe ka shkëmbyer unazat. Ne kemi qenë dhe jemi të shumtë. Çështja tregon jo vetëm talentin, dëshirën, por dhe kulturën e rrugës së poetit, sepse të krijosh do të thotë të mendosh, të kërkosh dhe të transformosh në art një ndjenjë, një mendim, një emocion, një çast. Dhe Zamira na e ka mbushur vëllimet e saj me copsa çastës nga jeta, nga vazhdimi dhe ndjesia e jetës. Por më shumë të ndërruara, sepse poeti është një ndërtimtar më të mëdhenj të kohës dhe Zamira nuk ka si tjetër përjashtim. Zamira, të urej nga zemra suksese. Të na juaj duhet për erën desur dhe në dhe emocionet të bukra. Ju fa bëngeri. Sinqerisht, do të shtoja Zotin Gallo Apostoli për të në të fjallë në desur me kriptarim genetike të dili parë të tjere. Për të njohë. Fjalla për ju, Zotin Gallo Apostoli. Një farë mënyre kur komunikon me vdorën, një vënda gjithë surprizave. Vi mes në tese që mora bje, me erdhën fjallin me njëherë, dhe unë do të flasë qatë më bimë në mëndje dhe qirë, apo në mizemë sigurisht. Zamira është më shumë se një poete e madhe, është një artiste e madhe, të posa se për te vargjeve të saj, unë nuk i kam lexuar librat, kam lexuar poezitë e fundit që të botonë dhe vazhdimisht në ato, ku komunikojnë të gjithë në Facebook, dhe më thënë, kemi vite që semi takua, nuk këtë qenë, e fundit ka qenë për disa kohë, dhe më thënë, një aktivitet Federatës Pagjes Universale, unë drejtoj një federat që e Federatën Pagjes Universale, ku bazohet në bindërtimin e organizatën ndërtuar në bëj ambasadorët për pache. Ne isën, s'ka marrë dhe bëjtë reklam, por, ku them që është një artiste të temë që brënda valgjeve të saj t'i lezon edhe një muzikën. Pra, valgjet e saj kanë muzikë brënda që pare rektë mund të temë në këngë. Në blorë të shumë e kam pak vërshi se shumë e kam adhë si politikanë, por politika është shumë e lidhë me poezinë. Unë kam botuar dhe unë liber dhe dide Zhrejs pa ju thonë apostoli tonë është politikan dhe është dhe poetë, dyja fillojnë me po, po nuk e din kush do ta mund njëra tjetër. Me siguritot, poezia e ka mundur politikën ka apostoli dhe përfundimisht kshu është e unë. Në poezit e Zamirës, mbi zotron dashuria, po një dashuri pa tabu. Shumë njerës, bile dhe shumë poetë, unë këte e vlerësoj, për thëmë, dashuria shkruhet ashtu si asaj i vjen, ashtu si ajo e ndjen. Dësa në shumë poet, dashuria vjen shpesher lakohet, vua në, si tuash, paragjykimet. Dësa, do të filloja, largohet emocionet, po edhe për të rënditur mendimet e mija, me një poezi shumë të thjesht, po me një filozofi shumë të madhe. Jam Eva. Kanë qelur bajamet i dashur. Nuk të lutem të mi bësh një ratë. Mon nga kopshti i jytë eden vona. Jam unë. Jam Eva që ju lash në mëkat. Kur nuk ju përgjërova përëndive, Jezu Krishtit nuk ju fala kur. E dashurova fort dashurin time, në fund të fundit njoha një burë. Unë them që gratë brënda vetës tyre kanë shumë poezi dhe të gjitha mund të mendojnë këtë, po jo të gjitha e thonë këtë. Të gjitha ndruen,
ka thënë këtë, dhe mëkati i Evës ju duket sikur ju rëndon në shpirt të rjetën e tyre në këtë. Bite ka një këngë të fundit të Celentanos me Minës, Eva, e rëgjua. Ma e sentita. Në atërë. Në atërë. Edhe e këndon dhe Adriano, Celentanos ka bërë këngën, po dhe Mina, në këngëtare shumë e madhe. E mua më kujtojnë tani disa fjallë, nuk bëm pjesë në repertorin ti me ende kjo punë, por Eva, accidentia me, Eva, accidentia te, thot, që është nekë shumë. Por, betë fjallë për mëkatin e famshëm që disa thonë i rëndon botës dhe sot. Nuk e dim sa e vërtet është kjo punë, por ne themi që me dashuri, bizotëran, ose dashuria është edhe themeli i paqes, është themeli i familjes, dhe kur themi themeli i paqes, i një paqe të madhe, i paqes botërore, do të thesha unë, por duhet që nuk do të dalë në slogane, që dashuria do të jetë të sinqertë, të vërtetë, dhe dashuria është gjithmonë e vërtetë, gjithmonë e sinqertë, pavarësisht pasaj si përplaset në kohë dhe si përjetohet në kohë. Si çdo element edhe ajo përjeton ndryshimin dhe në qofë se të më lejoni, unë më lejtë e kam të këndoj pak mbi dashurinë, në qofë se të onë. Lejot, drejtori dojtë i marë që lejtë. Ordo, nga gjë. Një, për qofë të ordo. Atere, përfitë me një këngë që unë e kam përkëthyër nga italishtja në Shqipë, po nuk do të këndoj. Dhe të këndoj gjysmë në Shqipë, gjysmë në Italisht. Ju e njifni të gjithë të këngë, që është ajo, parla pjo pjana. Variani Shqipë ka kënduar edhe Kastrio Tusha bashkë me Ramona Tullumanin, ote në një nga ato spektakje tona. Kështë dani unë për e këndoj vetë, për e këndoj bashkë me njerë Gagio Apostori, pasaj do vijë Gianni Morandi në Italisht. Folma nga dalën, sas një mos në dëgjoj, që dashurinë ta jetojmë në të dy, as ku se di të fshektën ton, vetëm ky qiell na vështron me madhështinë, vetëm e ty unë do jetoj, e shtrenta ime, të dashuroj, fol më nga dalë dhe shtrëngo më pak më fort, që syte tua unë ti ndjej në shpirtin tim, asku se di të fshetën tonë, si dashuria jonë e madhe s'ka në botë, insieme a te io resterò, amore mio, sempre così. Parla più piano, vieni più vicino a me, voglio sentire gli occhi tuoi dentro di me, nessuno sa la verità, un grande amore mai più grande esisterà. Në poezit që kam lexuar nga zamira e të gjitha që të frymëzojnë, mua personalisht nga njerë më gjallin edhe një loj gjelozie, më duke si urun, së po temë si politika, po temë si poet nuk do të ari kur, dhe vetën për sosmërin që ka kjo dhe natyr shmërin që ka në të shkruar, ndoshta dhe sforcohem, ose shkruaj pak, e mendoj poezin në kokë të gjithë dhe pastaj e hetë. Por, mbi gjitha dhe më ka frymëzuar, dhe më thonë, dhe rendis në pak shqiptar apo poet që kanë qenë burimi frymëzimi tim, unë sot, po e them dhe unë pa tabu, pa uruajtur, dhe më thonë që po, kam situash burime frymëzimi, dhe më thonë nga një mikesh që
që është një artiste e vërtet, tash është më shumë se një poete. Unë prandaj erdha dhe nuk hezitovaja të vija këtu, që kam bërë disa, bashkë me këtini bëjmë disa qindra kilometra, për e këtë një poezi këtë ardhin dhe i këtë tina. Unë të urojë suksese, gjithë mirat. Unë jam në fund të përfundimit të një libitin poetik të dytin me një fjarë, të pari një Urgurova, Shehu Rozi. Po pa tjetër. Kam botuar një libër që quhet, edhe ai është një tabu që quhet Shmatrazoj jetën një grua. Dhe më thot Raimonda Burku, po recitoj diçka ta o gajeta, po vetëm një grua ta ka trazuar jetën absolutisht tash. Tër gratë e botës, në këtë sens. Dhe do të thonë se një poeti kur shkruan mund të filloj diçka perfekte, pa e dhe gjithmonë për të tjerët. Do të thonë është, do të jetë, si të ashtë, një diçka gjithë përfshirëse. Do të thonë që njeri u kur lexon, të gjej vetën e tij. Dhe unë për shembull kur shkruaj, nuk shkruaj për dhimbjet e mia apo për dashurinë e mia, unë shkruaj për dashurinë e një tjetri. Po e shkruaj mbasi atë unë e përvetsoj, e bëj sikur dashuria ime, se ndryshe s'mund ta shkruaj dot. Pas kësaj atmosfere të këndshme që u krijua, qoftë nga Zoti Gaxha, qoftë nga tjerët, unë kam pak më të vështirë për të thotë. Megjithatë, së pari dua të përgëzoj atë që është shkaku për të cilin jemi ndërruar sot, Zamirën, dhe t'i uroj suksese në rrugën e saj të mëtejshme. Së dyti, do t'u shprehë mirënjohjen të gjithë juve që sakrifikuat diçka nga koha juve e çmuat për ta bërë më të këndshme dhe më emocionuese këtë ditë. Pata fatin t'i lexoj fal dashamirësisë Zamirës të dyja vullimet para pakosh dhe mund të them se i shijova me kënaqësi. Nuk e them se jemi ndërruar sot këtu dhe duhet të themi fjalë të mira, por e them me sinqeritet. Është një qikë punë shiesh, po unë e gjeda vetëm më shumë të këvëllimi i dytë, të këtë zjarë i erës, që ta themi që. Zamira me modesti ka quajtur 111 grimsa poetike, po unë do thëja janë 111 gurë të çmuar në kuronën poetike të Zamirës. Janë poezi të shkutra me 4 apo 5 vargje, dhe të cilat janë ato lloj poezish që në themi asë nuk e qëfa të eqësh, asë nuk e qëfa të shtosh. Të gjitha kanë nga një fabull të bukur interesante, të gjitha përcjellin një mesaj të lexuesit dhe përcjellin atë mesaj në mënyrë të kuptushme, të thjesht, të qartë për çdo lloj kategori lexuesish. Dhe ata që merren me poezie din që ta livrosh të lloj poezie, kërkon mjeshtëri dhe pjekuri artistike. Kjo është merit e Zamirës, kja më ojmë do të duhet të falenderojmë për këtë që ne e ka dhuruar. Gjua është e thjesht, është e bukur, e pastë dhe mbi të gjitha nuk është e ngarkuar si që ndeshemi sot me infiguracion poetik që është gati nga njerë i pakuptushme. Me keqardhje po lexon nga njerë që ka figura letrare që mbuloj të gjithë mesajin që kërkon të japi autori më pasë. Kaloj dhe në absurditet, kërkon poetit të muhoj edhe fenomenet e natyres. Edhe po t'i thuash nëjë fjallë thot e kisha përfiguracion artistik. Që të Zamira, për fatin mirë kjo nuk ndodhë. Dhe kjo është ajo që bënë më të bukur leximin e librit. Që mos e zgjatem shumë se ka shumë veta për të folë, të një nga ato poezit Zamira thot, për të anu gjekte e vetja, kam bërë një rrugë të gjatë në dijel dhe në shi. Tani që kemi të dyja vëllime në dorë, them që ja ka vetë mundimi. Je munduar, po ke arritu të vetja, dhe suksese, gjithon suksese. Karine Zamire, si dhe një që shpejt, dhe është me të vërtet, si që thanë dhe paraforësit, një nga poetet dhe talentuara, që rezaton dritë dhe shkëlqim në poezin tonë. Zamira ruan, do më thënë, vargun, ruan rimën, ruan strofën. Kjo është që e karakterizon dhe që ta dhe Zoti Gaxha ka një muzikalitet brënda që shpesh herë dhe më thënë të grish, të fton për një diçka. Krimtaria e Zamirës, për ata që e njohin, është tamam si ai mjalti në hoje, që mbushet dhe pastaj fillon edhe prijet për të serviru. Unë pak një hodha sytë në këto dy vëllime dhe ngella jashtëzakonisht i kënaqur me aq sa lexova.
Faleminderit. Faleminderit Zamirës që më bëri pjesë e këtij takimi të bukur të festës së saj, sepse është festa e saj. Unë e kam lexuar Zamirën, e kam lexuar një për një, sepse kështu ka ardhur puna, kështu e na bëri rastësia. Zamira, poezia Zamirës sipas meje i plotëson të gjitha dimensionet, të gjitha hapësira për të qenë poezi e bukur dhe përfaqësuese. Unë këtë e kam konstatuar që në poezitë e para të saj, ajo vjen me të gjitha ato elementë që janë të nevojshme për poezinë. Poezisë së Zamirës nuk i mungojnë pyrat, nuk i mungojnë djenja, nuk i mungojnë... Eshtë një poezi e frymëzuar me fjalë tjera. Unë ndihem i privilegjuar që e kam lexuar dhe do t'u aftoja të gjithë, do t'i aftoja të gjithë ta lexojnë, por Zamira, unë me sa di, do të bëhet pjesë edhe e një projekti tjetër, ajo do të flasë me poezinë e saj edhe në Gjunë Dantes edhe mendoj se do të na përfaqësoj densisht, unë jam i bindur për të, sepse ja kam lexuar dhe italisht poezi. Kështu që nuk mungelet gjë tjetër, veç se ta falenderoj, t'i uroj rrugë të mbarë në këtë udhtim të bukur, sepse është akoma në fillim, por me bindje që do të mbrij një ditë që ta përfaqësoj densisht e të kënaqemi dhe të krenohemi me ta. Unë e falenderoj dhe njëherë që më bëri pjesë të festës së saj dhe i uroj suksese në punën e saj. Unë do t'i uroj thjesht, unë e di se si shkruan Zamira, thjesht jemi në rrjetet sociale, kjo është mundësia jon për t'i parë, për t'i promovuar, për të ndjerë gjitha, me thënë, ullje ngritjet e poezisë, se normal që ne jemi jo, që mund jemi tamam. Atëhere, të gjithë kemi ullje ngritjet në poezi. Ka varë të bukur, ka varë të fort, ka varë dhe të qetë, si mund thuash, por mua më pëlqen poezia e Zamirës, ka filozofi, unë gjithë vetë, unë të uroj gjithë të mira dhe suksese, jo vetëm juve që jeni këtu, po të gjithë poetëve, u shtofshin poetët. Vetë poetja Zamira Galliu, duke falendëruar të pranishmit për pjesëmarrjen e tyre në ceremoninë e promovimit të dy vëllimeve me poezi, zgjodhi një poezi për të përcjellë unin e saj poetik në këtë ditë e veçantë ku çdo ndjesi e brendshme perceptohet përmes unit poetik. Unë ju falenderoj të gjithëve për pjesëmarrjen, për kohën tuaj që më dhuruat, sepse koha është gjëja më e shtrenjtë që kemi dhe nuk duhet të na iki i kotë. Besoj se nuk ju ka ikur sot kotë. Poeti di më shumë të flasë me vargun se sa me fjalën, dhe unë pa ju përshëndes me një poezintime që e kam shumë për zemër. Ne lulishtarë krusur, unë ika largë nga zëri ytë, ika, se nuk dëgjova asnjë melodi, s'pash fushave dhe vijave të pesta, asnjë re, asnjë do, asnjë si. Unë e di që do të gjunjëzohem, si një gjentili që dorën të kërkon, nuk dua nga ty që të pajtohem, si kalor si në garë, qovu, sfidom. Nëse të lëndova të lutem më falë, e vdekshme jam në stacionin tënë, vetmi si ngrita dorën që të ndarë, vetmia jote njësoj më dhe, të rash në plagë, e derdha kaq lotë, si lotët e tu që bien shpirti tim, ato tani nuk i mbledhi më dot, jas të ku i gjor, i tan dhe i përpin. Do të shkelim mbi qiej të ngrysur, se miqësia nuk është një lule që falë, është lulishte e ne lulishtar krusur, që mbi çdo gjethe dhe mbi petale ndale. Në ëndrat e mia, unë tek ti do vi, aty ku ti po fle, dhe loti në sy të tha, ka marrë me vete ca nota në gji, mi solsi dhe fa. Faleminderit.
Dëshuria për poezinë, largësia nga vendlindja, përdicuar në mall të pashteshëm, janë stimujt kryesor që nxisin vazhdimisht poetën Zamira Galliu për të formësuar çdo ndjesi në poezi, një poezi me figuracion të pasur letrar, por me tematika nga vetë aktualiteti, aty ku Zamira por dhe lexuesi gjen vetveten, ku shkruaj për humuzës sime, ku çdo fjalë prek me frymë qiellore dhe me ndjesitë më të thella shpirtërore, shprehet poetja. Poetja vlonjate Zamira Galliu sapo ka përfunduar promovimin e dy veprave më të fundit, vëllime poetike të titulluara Malli Aratisur dhe Zjarri Erës. Zamira, vazhdimisht i kemi ndjekur poezitë tuaja, dhe në fakt unë do të veçoja një veçori specifike të atyre poezive, ndërthurjen e tradicionales me modernen, duke prekur apo duke rokur të gjitha tematikat që në fakt shqetësojnë shoqërinë e sotme. Po, faleminderit. Dua të përshëndes të gjithë pranishmit për kohën e tyre të vyer që më dhan sot. Dhe ju premtoj që edhe në të ardhmen nuk do të jesh gënjej me vargun tim, sepse ai vjen natyrshëm si burim. Nëse nuk shkruaj, kjo do të thotë që nuk fle, por si ai vulkani i heshtur që diku shpërthen. Poezia është e lindur dhe nëse nuk është e lindur nuk është më poezia, ajo ndihet që në vargun e parë, që në rrokjen e parë. Nëse nuk të vjen frymëzimi, ti nuk shkruan dot. Dhe nuk e kërkon, të kërkon ajo. Kaq herë i kam thënë vetes që dua ta lë kot, nuk lexon njeri. Por diçka e brendshme më shtyn, më çon te lapsi dhe të shkruaj. Është një grykderdhje emocionale dhe pa atë grykderdhje poeti nuk bën dot. Nëse dikush e ka me dhunti të tjera, poeti e ka me penën dhe me lapsin që e zgjuajnë natën nga gjumi edhe e çojnë aty të shkruaj. Çfarë do më thënë ka titulli metaforik Malli Aratisur? Ku shtekton? Ku është strehuar malli poetes Zamira? Ky titull më ka dalë ditën që jam larguar nga Vlora me shumë dhimbje, si çdo vlonja tjetër, sidomos që të lësh detin dhe të ikësh, të jetosh në një vend pa det është si të jetosh si peshku pa ujë. Dhe kështu që unë ndjej shumë mungesën dhe mallin. Prandaj ishte Malli Aratisur dhe ky mall mua nuk më ka lënë të qetë. Më ka mbajtur gjithmonë këtu. Me anë të vargut. Mund të themi se malli nostalgjia janë bërë burim frymëzimi për poezitë mrekullueshme që ju keni realizuar. Po, malli, dashuria, problemet shoqërore sociale, sepse poeti nuk duhet të hesht. Poeti nuk hesht të dot. Poetët janë iluministët e një vendi. Ju tani më jeni afirmuar si poete vlonjate, cili do të ishte një mesazh edhe për gjithë ata poetët e rinj, të cilët dëshirojnë të shkruajnë, të lëvrojnë poezi. Mesazhi im është ky që duhet të lexojnë sa më shumë të rinjt. Është keqardhje të thuash dhe ta mendosh që të rinjt nuk lexojnë më poezi. Duket si diçka antike që i ka kaluar koha. Por për mua poezia dhe letërsia janë pasuri e shpirtit. Gjendje emocionale e brendshme. Nëse ti nuk i ke këto, ndihesh bosh. Dhe kështu ua rekomandoj të gjithë të rinjve të lexojnë sepse është pasuria e tyre shpirtërore. Ju keni promovuar dy vëllime poetike, por në fakt mendoni të lëvroni dhe gjeni në prozës, apo gjeni më mirë vetën dhe poezia? Po, unë kam luajtur edhe me prozën, edhe me romanin, jam duke shkruar diçka, e kam lënë në mes para 4 vjetësh, dhe aty më ri mendimi të kaj roman, sepse janë gjarje të vërteta të shoqërisë tonë që unë i shkruaj në vetën e parë, ashtu si dhe në poezi, një plag të shoqërisë të dikujt unë i shkruaj gjithmonë në vetën e parë, dhe kam provuar në të gjitha, po nuk e di pse nuk po largojmë dot nga poezia, më rëmben natyrshëm. Unë uroj suksese dhe presim të tjera botime të uaja. Faleminderit juve, suksese Vlora 6+1 dhe faleminderit që ishit sot në promovimin tim. Në fund të ceremonisë e promovimit të dy vëllimeve poetike, Malli Aratisur dhe Zjarri Erës, poetja Zamira Galliu dhuroi për të pranishmit dy vëllimet e veta më të fundit, me dedikime të personalizuara. Poetja Zamira Galliu, sot është një poete me përmasa kompëtare. Emri i saj është për kraj gjeneratës që ushqen lexuesin me të folurit artistik dhe filozofik, përmes poezisë së shkruar. Zamira Galliu ka botuar vëllimin poetik Zemruar me Apostujt,
i cila u pasua me veprat mali eratisur dhe zjarë jeres, dërsa ka në proces botimi vëllime të tjera poetike, tregime, esesi dhe romanin Ajo ishte aty. Lexuesi poezisë Zamira Galliut edhe njëherë do të këtë rastin të shijojë shprehjen e saj artistike, ku gjithmonë ditën afisnikëroi me temat e përzjedhura. Përmes dy vëllimeve poetike më të fundit, Zamira Galliu vjen me tema dhe mënyra të reja të shprehurit, por gjithmonë duke ruajtur kredon e vet poetike.